Mirëmbrëma. O, Naim Abazi. Aha. Naim. Këtu, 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 jam këtu. A je mirë? O, veç ti veç që më kupton. O, unë ta kuptoj botën. O, ma kupton botën, o, daj botën 221. O, Naim. Ma mirë dhe mos me konë, Naim. Pse, bre, mos me konë çka je? Dola në mëngjes pi shpijës. Po. Më thirrën bijat. A kajshin? Ju, bijat keshin. E, mirë. O, një, hajde në të qysh urgjent. Ha, çka je urgjent? Ty pi 50, 200, 221, Në shpi. në garazh. A në garazh. Mirë. Edhe hy pa nalë. Ku shkova? Ha. Këqyre vlla shpia t'u ka bo dinasti. Ha. Unë thash nështë e ka nisë mu puth, se në dinasti puthë, në Po, jo i solla. Jo, vlla, këqyri perdet e reja që i kena marrë, qfar perde, këtu lahen, nuk hekurosën hiç, e në natë, kësh, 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 një bjen apet e në gjetë, kësh, kur ti ngresh, kur ti shohin kojshia, se këto bijat e mia i fotografojnë perdet, një herë alo pa i ngjit, tani edhe kur ti ngjesin. Ha. Po qa mi po, Naim? Ha. Qa mi po, Naim? Thuje. Ja kish rasa i perde gjysë metre ma pak perde. Jo i solla. Po s'bohet nomi gjysë metre, çka bohet nomi? Po sot jam ras gjysë metre, nesër jam ras një metër. Une, po vajtej për ma vunë, Naim. Po, halo. Se plosa, Naim. Qe? Po paramendoj një shpi gjem budol. Jo. Jam ku mo 3 metra. Ha. Kur kanë shku në shitore, ajo qika i ka thonë, Shih që po, këtu duhet mu bo 6 metra, se palohen bambusi që bambusi, mos i ini dy kunata, pja dhujna këto anësurët, fol. Edhe ja u kanë ras, jo me pru 3 metra, po 2 metra e gjysë. Ha. E unë pe vajtej maru, Po, dhe po. se me bu me post plone me maru banes. Ha. Imagjino e me li në komun për dhes plus 7 kat, kat vinë rrugës i bjen një kat, bojnë 6 kat. oh, jetë o jetë poshtë në gazetën po që 28. A që aty me 28, hiç për O, ha? i shkafrova bre na. Ja, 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 qa I shqu, po që, hajt që të veti. I shqu gruja për gjumit mëngjes. Mirë boll që u qu. Po ngën, Ha. karrika që i kena përësit kuqe. A i bjen ai njerit kuqe? Na shtat kafta. A ti që i thash? I bjen be, i bjen i gru, mëse i kena përësit kuqe, të kuqe i bjen, a bëden. Edhe a ki mundësi mos me bërtit bre gru pak se herët. A ti që ma këtej? Ha. Shka me ato që e mësu ti mu me të marrë me të mirë. Me ato. Me ato! A shumë jëna? Unë e një dashnure e kom, kjo po mi bën shumë zvrit. Vesh një. Vesh një, o ne, Edhe. po krejt e kanë ka një, po në zezë e kanë. Ngën të një, o ne, krejt e kanë ka një dashni dukën meni, a ke bo që të rrenë. O ne, ma po do me të kallzu diçka drejt. Drejt vesh. Shkoj bre jeta një legalitet. Një legalitet Kosova e lirë, e pavarur në ti një legalitet. Hales dola. O njeri i legalitetit bre shakon. Që? Ma. Ruju pi grujës, ruju pi djemve, po më shuin me dashnore. Kur po dal me gru një drek me ongër, me kapel, po të më ruj pi dashnores, po më shuin me to. Qa po thata e? O, më s'ka të kur të. A di qa po thata e? Ha. E kështë që grujën sa ronditi, e mu kur gjatë që aty në Izmir, në Turki. Ja, në Izmir. Une ju më hi kredi për me qu në Turki, ajo thot kur gjatë në Izmir. Kur gja heq pa, dhe pa. I thash kom ju bo të dy javë bashkë. Edhe? Kom ju bo bashkë të dy javë, mos më ju qu në Turki, po kom ju qu në Dhërmin që aty. A një bërë bëll? Edhe une kom me shku me thy qafën. Ku po shkon me thy qafën? Po shkoj që aty në TikTok po rri single. TikTok? Po, E pse në TikTok? TikTok-et rastisht ja kanë lënë emrin TikTok. Pse qysh? Se i ka ardhur ati pronori ku kon të pi diçka u kull TikTok. Ha. Se ajo është aplikacion i budollëve. Po, a? Vetëm e po këtyre. Ladikos application ta qet. Application. Me njëherë. Ladikos. Po do më plasëm të gratë martu me qe qe në TikTok live. Djem, mirëdita, jini mirë, qa o bëni, më falni se pe mushi do uj, edhe me ta kthy midisi me ta qitë, o, Noem, o, Noem. Okay. Now turn it up. Hey, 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 hey. Let's go. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja brejna. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja brejna. Lulien e marrë pare Lulien e kena për qep Lulien e marrë pare Se sante për kallëm Na ja kena edhe Ja blejna unozën e arit Kirin ma shtrejt diamanta fustanin Orën Rolexët dhe pushime ke plazhi Kit një kompleks zemër për t'i zbohet nami Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja brejna. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja brejna. Okay Now turn it up Hey, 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 hey Let's go Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Lulien e marrë pare Lulien e kena për qep Lulien e marrë pare Se sante e kallëm Na ja kena edhe Ja blejna krejt Ja blejna krejt Ja blejna krejt Lulien Ja blejna krejt Ja blejna krejt Ja blejna se kapia.